e Bashkuarat Amerikës, në vendin i cili është kontribut dhënësi më i madh për shtetëndërtimin e Kosovës dhe për shpallin e pavarësisë të Kosovës. Mirë po, kur hynë dhe shqyrton për mbajtjen, se qëfar firme ka vendos qeveria e Kosovës, në qka është pajtu, në ato pika të cilat unë jam i bindën që ato i ka konstruktu Serbia. Ato nuk i kanë konstruktu shtetet e Bashkuarat Amerikës. Si, po mendoj, këto të cilat kanë lidhje enkas me relacionin mes Kosovës dhe Serbisë. Si, jo, për shambull, ato me Izraelin, ato me 5G-n, ato naturisht që janë interesa amerikane të cilat, me të cilat le të themi pajtohemi edhe ne si Kosovë. Mirë po, ato, për shambull, mos me apliku Kosova në për organizatë ndërkombëtare, kjo nuk është interesi Amerikës, kjo nuk është interes asioni. Edhe pse Amerika i kundërvu kësaj, sigurisht me njëherë me njohjen nga Izraeli, që u ndërmjetësua pikrisht në takimin në shtëpinë e bardhë. Dhe kjo e cimentoi edhe qëndrimin Amerikan për që Kosova do të mbetet qyteti i pavarur dhe që këtë pretendon nga Amerika. Njohjeve ka qenë vazhdimisht e ndarme për organizata ndërkombëtare. Pra çështja e njohjeve, njohjet mund të vinë, kërkush në bashkësi ndërkombëtare nuk ka thonë do të mund ndërprej njohjet, apo që Kosova du të me bo pazar për njohje, po tash e kemi këtë qështjen tjetër që është endame, është antarësimi në përorganizatat ndërkombëtare. Kosova, unë, sa isha minister, di 2-3 organizatat njohra ndërkombëtare, ku ne kemi qenë në proces të aplikimit, për shamu ne kemi qenë të i plëcu procedurat për me apliku në Europol, në organizatën evropiane të sigurisë dhe të komponentës policore, pastaj në tazëm në... Por nuk ndodhi asë një antarësim, asë gjatë mandatit tuaj, asë një njohje, asë gjatë mandatit tuaj. Dhe vlerësohet se pa mbër shtetin e shteteve, sidom është shteteve të Bashkuarat Amerikës, është vështirë me Kosovat në zjerë edhe njohje kualitative, por edhe antarësim në organizatë ndërkomtare ku duhet votuar. Nuk do t'ja kësha lënë përzëtsin shteteve të Bashkuarat Amerikës. Juve pi u kujtohet rasti UNESCO-s. Shtetet të cilat ne nuk kemi kultivu një kujdes të special, do të thëja, me ato shtete, kanë qenë njohëse të pavarësisë Kosovës dhe kanë votu kundër Kosovës në UNESCO. Apo, sikur, për shambull, pamundësia e Kosovës për mi plëcu numrat, për mi apliku në Interpol, për çka Kosova triherë e ka shty aplikimin, dyherë në mandatin e Zotit Haradinaj, njëherë në psa isha unë minister, u detyruan për shkak se sa po e morëm qeverin, kurse aplikimi, gatishmëria për aplikimi ishte brenda pak ditëve, kurse puna ma e madhe, cila du të bëj muj maheret, nuk ishte bërë për i qeveris para prake. Kështu që u detyruan me shty edhe Interpolin. Mirë po që shqeni të e po ju, Kosova ma te për naturisht që shtetet e bashkuarat Amerikës ndihmojnë, edhe nuk e kanë kursy vetë vetën pej një le të themi mbështetje të plotë ndaj Kosovës në për këto organizata ndërkombëtare. Nuk është që shtetet e bashkuarat Amerikës janë kursy prej mos me mbështetë Kosovën. Mirë po, disa shtete specifike të cilat janë listën e njohjes të Kosovës, me të cilat nuk ka punu, qeveria e Kosovës, për 2-3 votat i mund me hup në antarësim të njohë. Para se të kalojnë nga ana e analizve, a përkrani edhe ju qëndrimin, po edhe ju e keni përsëritur në fakt, keni thënë, këto marveshë i qeveria është me e vetëvendosjes nuk ndjenë asë një obligim që të qëndroj prapa në shkrimeve të kryeministrit, jo legjitim Abdulla Hoti. Pra ju nesër, nëse vinin pushtet, nuk do t'i merni për obligative këto pikat marveshë. Jo, për besu nuk dhjetë që zbatonë ato. Është, le themi, jo rrezik, po është kolaps automatik i shtetit Kosovës. Unë mendoj që me këtë strukturë që e ka ekonomia e Kosovës, ku 1 miliard euro, automatikisht vinë për i doganave. Ku na e kemi këtë farë, kjo nuk është strukturë e mire ekonomisë, kur të hyrat ma shumë jëmë për i doganave, se sa prej mbledhjes të brendshme të tatimeve, kjo në princip i bie një ekonomi totalisht e varur për importeve. Po mirë, vetëm ne jemi edhe të shefta tash. Nëse të hynë...